Po, por, desa me thonë se kime dhonë vërtet një kontribut jashtë zakonisht të madhe, une jëm një mirë kur kam dëgju që është në shua e marveshim atë tonë. Tashi e kryetari komunës Vështris. Po. Ko gja shtirë, gare madhe, veç edhe ko gja si vetë ke fitu diçka o konë interesant. Po, kam fitu sepse ka pas... A të harrun këta partia, a u sigurun që fitanë, a dhe nishtë rajtë se ke fitanë? Me qenë shumë i sinqert, nuk kam qenë fitu së në gjendën e partis. A jo, a? Jo, dikun kam... Dikun kam qenë i treti, do me thonë si pas sondazheve të tyre, dhe sondazheve të tjera, unë kam qenë dikun i treti, por... është interesant që unë kam pas besimin shumë fitore, e kam pas besimin edhe jam bështet, do me thonë të qytetartë kështu, po të thamë padalim partije, jam bështet edhe ashtu edhe slogani jem ka qenë kryetarit e gjithve, ma dje shpeshere kam përmen edhe një tjetër që 99 fije i kam të lidhur me qytetarë, njo kam të lidhur me partin, dhe arsyja pse unë kam besu e tek fitoria në këto zgjedhje ka qenë se në 2017 kam qenë kandidatë. Edhe rundin e parë unë fitova, isha i pari, i ka kandidati dytë për dytë. Qështë fitoj që ju për dy pjanë Vështërije në Mitrovice, po dytën herët anaj? Po taj dytën herë u bënën krek. U bënën krek? U bënën krek. Mirë po, në një parë mënyre kam qenë ndër kandidatet e parë, mendoj, në Kosovë, që me njëherë që kam pranu rezultatin edhe këmë thirë fitusin, ja këmë urua në sheshin e Vështërisë. Fitoren, Gjaferin, po ata qitin e i kafan e... Jo, ato në shesh, do me thonë, i urova fitoren, edhe u zotova që për gjdo nevoj që ka unë e qytetarë si intelektual, do me thonë, i ndihmaj. Dhe në atë moment e kam vrejtë se qytetarë ti ndatë prej kur, ju do të diqysh se unë e u viktimizova shumë. Si kur me të në bërsh. U me të në bërsh, ata që se... Mirë, thash kryetar, apëshe edhe në dominancë publiku në kemi nga ajo pjesë, nga Vushtëria, nga Stanovci, nga edhe... Qëfar ke punu deri me tash? A ke mujtë të bësh, të realizosh punë që duken, që preken, që e kanë ndryshu, që e kanë progredua, përparu standardin, kualitetin e jetës të në njerëzve? Po, për një vetë kemi bo punë shumë të mira, edhepse ka punë që kanë ngezë, do me thonë nuk është gjithë që ka shkelqyshëm, ka punë që janë të dukshme, sidomos ato infrastrukturore, vlenë të përmene, do me thonë menagjimi i vërshimeve, që na me ku për 5 mujtë dit, i kemi pastruë lumenjet, prockat, përënjet, kanalet, kuluse, mandej kemi mbajt qytetin shumë të pastër, menagjimi i mbeturinave, kemi bo infrastrukturë, kanalizimin, do me thonë, disa rrugë tjera, por janë edhe disa punë që janë pak matë padukshme, që për mu janë shumë ma me prioritet, për shamull, kam investu në zhvillim në kapaciteteve të trinjeve, kam da 400 bursa, 50% do me thonë në zhvillim të shkasive, teknologji, informimit, mësim gjuve të huja, gjuës anglezë, gjuës gjermane, dhe prej atyre, tash kam informata se 30 prej tyre janë të punësuar në një kompani në Vushtre që është Spiksi, do me thonë një kompani që vërtet është shumë profitabile edhe jo ofron kushte shumë të mira punëtorve. Mandej, për përgaditjen e trive për tregun e punës, kam ofru edhe 11 profile profesionale, të gjitha i kanë gratis në qendrën Gjermane të trajnimeve në Mitrovic, ideja është me i përgadit të rinjet për tregun e punës, e kam rritë numrin e bursave për studime bachelor, në me thonë prej 55 ojshë në 70, po në ashtë pak ja u këmbo me ile shkencave sociale se jam orientua në shkenca të mjekësi, stomatologjisë, arkitekturës, inxinjeri civile dhe art design e këtu. Po, qëllimi është që me orientu të rritë, do me thonë ka teknologji informimit, komunikimit, qëllimi është me informu e të rritë, do me thonë ka këtu profile që i kërkon ma te për tregu i punës, do me thonë është një sinjal dhe i qartë. Mandej kemi nda edhe 70 bursa për trajnimin e grave, për hapjen e bizneseve në teknologjinë e përpunimit të ushqimit janë 3 profile, shumë për i tyre veç kanë hapë biznese, tash kemi shpallë edhe konkursin për subvencionimin
e bizneseve, edhe shumë e shumë punë të tjera të mira që janë vlerësue edhe nga qytetarët, do më thonë një vetë është vlerësue nga qytetarët mirë, por në do të me mbajtë. Edhe 3 vjetë, edhe 3 vjetë. Edhe 3 vjetë, po shkojnë. Ne mojshim. Po do të ashtë, unë jam ngarë për me majtë këtë rritu, ma jo që është shumë me rëndësi, ka majtë kontaktin për ditë shumë me qytetarë, mbaj komunikim, komunikoj edhe për mes rrjeteve sociale, ju përgjigjem se cilit qytetarë, kështu pa dallim edhe çdo nevojë që e kanë, do me thonë, na jemi ofër tyre. A keni dëgjuar, kthyen bursat. Me oponentet politikë, sa bashkëpunën, ata ka uru Gjaferi kur fitu edhe të nëri? Po, ma ka uru e detyren, ma ka uru e me njëherë dhe kemi raporte të mira, raporte korekte. Unë e falenderoj për gjitha të punë të mira që i ka bo gjatë mandatit e ti, vërtet ka qenë një vetë sfiduse dhe për shkak pandemis e të tjera, i kuptoj gjitha ato, por sigurisht ofertë a ime ke ma bince dhe i mora votat. Me oponentet kalojmi shumë mirë, vlenë me otheksu për shumë se bugjetin na kemi votu me... A ki vesh veta, a ki edhe koalicion? Me thonë të drejten për koalicionën i pata ofru koalicion Levizis vetë vendosje, po nuk e pranu koalicionin, dhe tash jam në koalicion me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, Nismen, partinë turke, do partitë vogla, por prapë se prapë nuk e kam shumicën në kuvend, gjitha këto janë, do me thonë, 14 vota, prej 35-ve, po i votojnë, oponentit i votojnë, kemi raporte të mira korekte, normal kritikojnë, se ka vend edhe për kritikë, nuk jemi perfekt, po deri që tash nuk janë trona ato kritikat, leta janë. Kryetar, profesor, kam shumë dëshirë të thëmë kështu, qëfar të brendë gusë, ku flesh qëtësimi i profesorit kryetar në raport kombëtar? Thëmë shumë sincerisht, unë e shquj vetën një politikan të papolitizuar. Ushtë diçka nështë veçantë që është pështirë me besu. Nështë ta do të japë shambë dhe mirë, a? Po, dhe...